Jemi edhe një herë temës qendrore të këtij edicioni special, pra sulmi që i ka bërë Irani ndaj Izraelit duke lansuar së paku siç është thënë mbi 180 raketa balistike. Për këtë ka pasur reagime të shumta nga ana e liderëve votror, ndërkohë se fundi ka reaguar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka dënuar sulmin e Iranit ndaj Izraelit, në cilin siç thaj janë lëshuar rreth 200 raketa. Kurti u shpreh se mbështesin përpjekjet për arritjen e një armëpushimi të menjëhershëm. Jam thellësisht i shqetësuar për sulmin e sot me raketën nga Irani ndaj Izraelit, në cilin ulshuan rreth 200 raketa dhe bashkohemi me qeveritë të tjera në dënim të këtij agresioni. Një vit pas sulmeve terroriste të 7 tetorit të Hamasit, rritja e vazhdueshme e dhunës është alarmante. Ne mbështesim të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten dhe të gjitha përpjekjet për të arritur një armëpushim të menjëhershëm, ka shkruar tutje Kurti në platformën X. Teksa, si stamë përpara, pra është edhe lajmi tjetër që kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu ka thënë se Irani ka bërë një gabim të madh dhe se ata do të paguajnë për këtë sulm që kanë bërë sot ndaj Izraelit. Tërkohë ne do të kthejmë informacione tjera tashmë nga vendin e Prishtinë, shënuar dita e studentëve.